E për të folur më shumë për këtë çështje, do të kemi një bisedë në studio me këtë në këtë moment dhe kam më të ftuar tre zotrin, por nis me një herë prezantimin e tyre. Bislim Ahmetaj, sekretar për të drejtat e njeriut në Partinë Demokratike, mirë se erdhët. Faleminderit Togert Muça, gazetar. Faleminderit, mirë se erdhët. Dhe Ipsen Elezi, zotë Elezi, përshëndetje, faleminderit. Ish kandidat për partinë për kryetar të Partisë Demokratike dhe ish kryetari i Partisë Demokratike në Kukës. Atëre, nisim së bashku zotë Ahmetaj. Deri më tani nga çështja me Conigull. Cilat janë, le të themi, përfundimet tuaja? Si e keni parë ju? Tash ajo çështje është çështje e drejtësisë amerikane. Dhe bashkë me zotin ose me të akuzuarin e drejtësisë amerikane me Conigull, është edhe i akuzuar i drejtësisë amerikane kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Dhe problemi i Shqipërisë ky është. Deri tani nuk ka një akuzë. Problemi për zotin Rama është i akuzuar i drejtësisë amerikane Edi Rama, si bashkëpunëtor i me Conigull në veprimtarinë e korruptimit që i ka bërë zyrtarit lartë të FBI-s, duke konsumuar të paktën 6 takime të publikuara, duke konsumuar ndërmjetësimin e dhënjes parave për nga një agent, ish agent i sigurimit shtetit bashkëpunëtori i me Conigull dhe i Edi Ramës, është i akuzuar, domethënë i akuzuar i drejtësisë amerikane. Kjo duhet si provohet. Kjo duhet faktohet. Akuzuar i drejtësisë amerikane. Nëse ka qenë bashkëpunëtor në këtë aferë korruptive, kjo duhet faktohet. Hetimet vazhdojnë. Domethënë zoti Rama, që është përmendur emri, dakord. Kjo nuk e mohon askush. I akuzuar i drejtësisë amerikane në aferën me Conigull. Tash në Shqipëri ju përmendet dhe anonçuat intervistën si denoncim në SPAK për të hapur hetime rreth bashkëpunimit Rama me Conigull. Partia Demokratike që përmendet ju është një parti e thërrimeve, një parti që nuk përfaqëson për fat të demokratëve shqiptarë. Nuk përfaqëson, pastaj kërkuan interpelanca dhe u pranua interpelanca. Dhe Partia Demokratike e vërtet ka kërkuar krijimin e një komisioni parlamentar po. Për hetimin e bashkëpunimit me Conigull Rama dhe bashkëpunëtorëve tjerë të ati grupi që nuk ka, nuk është e keqe që Edi Rama ka bashkëpunuar me FBI. Edi Rama ka bashkëpunuar me Shërbimin Rus. Ka bashkëpunuar me Rusin për ta rikthyer modelin e teatrit në vendin tonë, domethënë që ne kemi qenë autoriteti i Rusisë, domethënë kemi qenë në autoritetin e Bashkimit Sovjetik më vonë të Rusisë dhe ky është problemi i madh i Partisë Demokratike. Ky është problemi më i madh i shqiptarëve, sepse me veprimtarinë e kryeministrit, me veprimtarinë kriminale të kryeministrit shqiptar, ne kemi kthyer veten mbrapa rreth 30 vite dhe jemi kthyer në influencat e rusë në rajon, duke arritur të korruptojmë edhe agent të FBI-s, agent influent, jo agent të zakonshëm. Me agent zakonshëm do të jemi mësuar në për filma të pafundëm, por ky është një agent influent, një agent shumë i rëndësishëm, do të thonë një njerëz që ka çuditur të gjithë kolegët në zyrat e FBI-s, si ka mundësi që ky ka rënë në ndikimin rus, duke pas ndikimin e kryeministrit shqiptar dhe parave të taksapaguesve shqiptar. Jo, ato parat i mori vetaj, ato parat ju dhanë. Ato taksapaguesve, ato janë parat tona. Do të thonë parat e bisnimit të Brunildës, të juaja, të kolegëve të mi, të vetë në studio dhe të gjithë shqiptarëve. Por dhe mohimin që të mbaroj një pjesë të hyrjes kësaj pune, mohimi që i bëri është natyra e tina. Ne dim që bashkëpunëtori i tij më i ngushtë në kanabizimin e Shqipërisë ka qenë ish ministri i Brendshëm, të cilin e çojnë në burg pa asnjë kompromisi, domethënë. Ne dim që Arben Ahmetaj ka qenë një nga bashkëpunëtorët e afërt të tij dhe e hodhi si leck dhe pritet shumë shpejt domethënë të bashkohet sa i mirë ta hiri në burg. Njëtën gjitha para 6 muajsh në rrjetet televizive shqiptare dhe më kjo është një gjë e mirë apo jo? Shumë e keqe. Është një gjë shumë e keqe. Në qoftë se ata kanë qenë ministra të korruptuar tani Rama duhet jo, ky është njeriu që e ka kanabizuar Shqipërinë. Ky e ka kanabizuar Shqipërinë. Nuk mund ta kanabizoj Shqipërinë ministri Brendshëm. Është kështu. Është një utopi e pabesuar nga askush. Mirë, se po kalojmë, kemi kaluar në domethënë dua të them që i pandehuri i drejtësisë amerikane Edi Rama është person i cili duhet të hetohet dhe jam besimplot që drejtësia amerikane
jo për interesat shqiptarëve, por për interesat e shtetit vetë që i mbron me menjitet të jashtëzakonshëm, madhështinë e atij shteti dhe sigurinë e tij, do ta çojë deri në fund. Spaku ka çështje të cilat domethënë i shpërdoren në mënyrën më të keqe të mundshme, dhe njëra prej tyre domethënë aferën e 450 milionë eurove të inceneratorëve. Domethënë nuk kam besim hiç fare domethënë te ky spaku i ndërtuar nga parat e George Soros-it, të cilat edhe ata janë taksa paguzve amerikan, por nuk janë parat që janë përdorur pozitivisht në drejtësinë shqiptare deri sot. Ne shpresojmë, domethënë ne jemi njerëz, besimi është më i mirë që mund të. Këtë organ drejtësi e kemi. Flogert, deri më tani, si e ke kuptuar çështjen e McGonigal, përfshirjen apo jo në këtë aferë korruptive të kryeministrit Edi Rama? Po, siç e tha dhe prokurori Ametaj, tani pritet që të vi nga Guantanamo një transoqeanik, një avion, dhe të ulet në aeroportin e Kuksit dhe të marri kryeministrin Rama ta çojë në Guantanamo. Sepse ai ka korruptuar FBI-n, ka korruptuar Departamentin Amerikan të Shtetit, shpinë e bardhë, ai ka bërë namet, domethënë praktikisht kryeministri Rama sot që flasim po udhëheq botën, po drejton botën, po komandon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe mirë ne, domethënë se kemi arrit një pikë që edhe Amerika po udhëhiqet nga ne. Tamam, mirë ti. Tani përtej shashkave politike dhe fijeve të barit ku kapet opozita me drejtë, se edhe po të ishte Rama në opozitë, jam i bindur që do bënte të njëjtën gjë. Ne vetëm ata kanë që të jemi pak më realist. Dosja që sot kemi në New York, në Washington, fal, se New York është ajo e lidhjes. Po, janë dy të ndryshme. New York, një në Washington. Flet për mos kallëzimin ose mos raportimin e disa lëvizjeve, pagesave të ish zyrtarit lart të FBI-t. Dhe ai për këtë sot është para drejtësisë amerikane. Ka një dosje për këtë dhe kaq. Dakor. Pra nga ana penale, sot që flasim, kryeministri Rama në raport në dosjen që është në SBA, po flasim, nuk ka si lidhje. Edi Rama ka qenë një ndër personat i cili ka atakuar ish zyrtarin e FBI-t në Tiranë. Kjo është ana ligjore. Pastaj ana morale, pas akuzave që vinë nga opozita, ha debat. Dhe shumë mirë që sot SPAK ka kërkuar dosjen. Shumë mirë do bëj SPAK që të bëj një hetim të thelluar të gjithë çfarë ka ndodhur. Dhe të japim fund njëherë e mirë çdo si gazetar, ai sa e ke parë akt padin, ai sa ke dëgjuar deklaratat, për cilat pika bie dakord me opozitën që Edi Rama duhet të hetohet. Pra cilat janë ato drithjet e kësaj çështje që në një farë mënyrë e implikojnë kryeministrin Rama? Drithjet që implikojnë kryeministrin Rama, po të shohësh dosjen, është vetëm fakti që dhe aty nuk ka një provë, si është indicie që zyrtari i lartë ka takuar kryeministrin, por pa qenë fjala vjen ambasadori i Shteteve të Bashkuara dhe pa qenë një takim zyrtar i iniciuar nga FBI e kështu me radhë. Pra vetëm fakti që Edi Rama e ka takuar duke mos patur një protokoll i zyrtari i lartë i FBI-t, mund thuhet që pse e ka takuar. Pastaj se çfarë kanë diskutuar, se si është proceduar më tej, këtë e di Zoti Rama, ai i pandehuri atje dhe opozita ngre pyetje pikë pyetje për juria e madhe. Për juria e madhe e Washingtonit, edhe për çështjen jo. E parave. Po opozita, Bruna, që kemi do të japim, le të themi do të ngrem, do të shqyrtojmë edhe pyetjet e opozitës, pas, më fal, më fal. Për çështjen e madhe, parave. Për po, akuzat që bën, më fal, më fal. Charles McGonigal i janë dhënë kaq para. Se mesazhet e kryeministrit. Një sekond, një sekond. Emailet e kryeministrit. Telefoni i kryeministrit. Çfarë kanë këto? Janë të gjitha në hetim të FBI-s. Po pra, po. Ju si prokuror, ju si prokuror i shtetit Kolumbias e di që i keni këto informacione, ne nuk i kemi. Këto para, hetimet vazhdojnë zoti Ameta, prandaj ka shumë kanë ndonjë. Se krye prokuror, më fal, ne jemi mësuar në Tiranë, Bruna. Ne jemi mësuar në Tiranë që doktor Berisha bën prokurorin për çdo çështje. Edhe kur vret në 21 janar dhe kur e grushtojnë në dhjetor, doktori del dhe thot verdiktin final tin. Tani për te politikës un jam gazetar dhe po të flas disa fakte. Fakti është, zoti Ameta, të lutem se nuk ndërpreva asnjë moment fare. Akuzohet që kryeministri Rama ka ndikuar tek ish zyrtari i FBI-t për t'i hapur një çështje
Partis Demokratike për lobimin me para ruse. Është kjo akuza? Tani, një dhe një ngelet, se s'ka dytë. Kjo është një. Dhe çfarë ndos? Në fakt thuhet që kjo dosja e famshme dhe hetimi ka nisur 3 ditë pasi Rama ka takuar ish zyrtarin e lartë. Në fakt, dosja që flasim e ke tek birn 4 ditë përpara se të ndoste takimi i Ramës me ish zyrtarin e lartë. E para. E dyta, thuhet që Rama i ka dhënë informacione SBA-ve për lobimin rus tek Partia Demokratike. Po, ka vetëm një letër, Bruna, ka vetëm një letër, që është shumë e thjeshtë. Po të hysh te Nik Muzin, te kompania e tij e lobingut, që e ke te Departamenti i Sesarit të Shtetit të Bashkuara, sheh që në favor, domethënë janë lobuar 500.000 dollar për Partinë Demokratike nga dy kompani ruse. Pra nga Tirana nuk ka asnjë informacion sepse gjithë krimi ka ndodhur atje, nuk ka ndodhur këtu. Ka ndodhur nga Edinburgu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk ka që letra t'i qoj Rama, ose Neza, ose ai ish zyrtari FBI. Pra më thoni që nuk ka asnjë përpjekje nga ana e kryeministrit Rama? Rama mund të ketë... Jo, nuk të qështë, po themo, për lobimin. Po pra, mund të ketë, do kishte pas dëshirë maksimale, pa tjetër më, është palë Rama. Rama është palë dhe ki parasysh jemi një vënd pro-euroatlantik. Dhe në qofë se kryeministri vëndit informohet që ndaj kujdo, ndaj një medjaje, ndaj një, aq më tepër ndaj opozitës, po hidhen para ruse që tentojnë destabilizimin e rajonit, Europës, e kështu me radhë, pa tjetër që do raportoj dhe do komunikoj. Por Rama në të rast, sa i përket dosis në fjalë, nuk ka si letrën në tavolinë më. Dhe më thënë, ato janë në departamentin e thesarit në SBA, dhe aty ti sheh që në, për Partinë Demokratike janë hedhur 500.000 dollar në favor teknik muzin nga dy kompani ruse. Tani Rama ku hyn këtu, se letra është në departamentin e thesarit. Po te pjesa e parave Flogert, te pjesa dakor, ndërsa sa i përket pjesës parave, është dhënë Charles McConigal 250.000 euro. Po, ja ka dhënë Agroneza. Agroneza sot që flasim është në shtetas i SBA-ve, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në shtetas amerikan, pra, me pak llafe. Dhe sot ai nuk është në hetim. Ku e din ti se është në hetim? Zyrtarisht nuk është në hetim. Ore, ju si, jo, hetusin ta kam e lam pra e ndan, tani prokurori e ti. Zyrtarisht sot që flasim, zoti Neza nuk është në hetim SBA, siç është i pandehur i zyrtari lart i FBI-t. Nuk është. Ka shkuar, ka deponuar. Sa implikon kryeministri një kryeminist, konkretisht në rastin konkret kryeministrin Rama që ti e takuar edhe në zyrën e tij me një person që sot shpallet shpallet i akuzuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për aferë si i le të themi si bashkëpunëtor edhe i oligarkët e lokalit. Një kolegu ynë kishte bërë një paralelizëm shumë domethënë sot. Fatmir Mediu kishte takuar kreun e kongresit në SBA. Në qoftë se ky nesër kreu i kongresit shkon në burg për X arsye, i bie që Fatmir Mediu është i lidhur me të dhe duhet dhe Fatmir Mediu të kompromentohet automatikisht. Mund të bësh kështu krahas. Jo, nuk është vetëm kjo. Me diçka, janë disa takime. Janë disa takime. Nuk është vetëm një takim. Jo, nuk është takim. Ky është dyshim. Rama është kryeministri i Shqipërisë. Fatmir Mediu është kryetari një partie. Ky është dyshim. Kryetaria në Shqipëri të bëjë. Jo, ky është dyshim. Që ka sjell. Dyshimi është ky, pra, e ka takuar disa herë. Tani kryeministri ka folur. Kryeministri i rajonit që ka takuar agent të FBI-s pa prezencën e dikujt. Më ma gjeni një. Ma gjej një të maqedonisë. Edhe mund të dalin, edhe mund të dalin, nuk din deri tani. Por është logjike, është normale. Gjo, cili kryeministri ja tani. Tani këto ti nuk i di, kështu që nuk i di si prokuror apo të ke si prokuror dhe mund të dish. Por për te kësaj, takimet kryeministri, më fal, gazetari flet mbi fakte më. Po çfarë fakte? Dhe sot Edi Rama nuk është i pandehur në SBA, siç thatë ju. Është i pandehur në SBA. Ti gënjen. Por që e mban vet, nuk më shqetëson fare kjo, e kupton? Ti tash kjo fjala që thua ti mua të kjo është çështje e edukatës tonë si gazetar. Jo, jo, e tha dhe Bruna që nuk është i pandehur. Deri tani nuk ka zot jam. Nuk gjen, po them të vërtetën. Jo, referuar akt padis themi gjithmonë, jo interpretimin e tona. Po, interpretimi është subjektiv. Unë të them dy gjë. Po të themi dy më, në hiç mua, po të thotë dhe Bruna, po ta delegoj. Po të hesh, ti e thua që unë gjen. Se merresh vetëm me mua. Edi Rama, unë di që je gentleman, po tani duhet me qenë transparent. Jam gentleman dhe jam njeri domethënë i drejtë dhe jam i drejtë jam dhe unë. Nuk mund të arrinë. Unë kam parë dosjen dhe Rama nuk është. Ta arrish të mbrosh. Rama nuk është që e ka çuar vendin drejt drejtësisë. Po mbroj, o perëndi. Jo po e mbron.
një kryeministër. Po citoj akt akuzën, no, bisnim. Që e ka bërë Shqipërinë. Akt akuza, akt akuza nuk është. Ai jeti njëri ju që. Atëherë, mirë, atëherë mos më merrni jo dakord. Jo, kjo është në vazhdimë që kryeministri Rama e ka marrë FBI-a, e ka çuar atje. Nuk e ka marrë FBI-a, më ka marrë histori, po ta marrë FBI-a, po ta kishte marrë FBI-a. Nuk ishte në akuzë të Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Pas këtij diskutimi do t'ju jap ca këshilla shumë të mira për komunikimin, po kështu nuk po e bëni mirë. Jo, ti mëso vetë për komunikimin, mëso vetë për mos më mbrojtë të keqen. S'po mbroj asnjë, un po citoj faktet. Dhe po them takimet e Ramës, për të cilat ai thotë i kanë bërë për punë, për që në Shqipëri të ketë influenca ruse të drejtuar nga kryeministri. Jo, më jo, paratë ruse i ka marrë partia jote më. Atëre po. Edhe ke nën gratë dhe kryetarin. Cila partia jote? Partia e djeshme jote, Luzim Bashës ka marrë paratë nga rusët dhe kryetarin e sotëm e ke nën gratë në SBA. Është fakt ky. Tani ti i thtar, ti me kryetar Sali Berishën, i thtar pro-amerikan. Po i kolla me dhe tani mos, gjo se ka 30 vjet, ka 30 vjet që prej jush jemi këtu ne. Që kur kam lindun, na keni lënë këtu. Kështu që unë kam drejt flasë, ju nuk keni më drejt flisë. Ju nuk keni më drejt flisë. Zotje Lezi, ju na keni lënë këtu. Tani duhet ja pak fjallën zotit e Lezi. Atë shi spari mirë fakti që një zyrtari FBI-t korruptohet, qoftë nga një në shtetas edhe shqiptare dhe amerikanë, se i ka të dyja në shtetësit, me sa shumë, kjo është njërë spari problemi Amerikës, se në qovë se i zyrtar, po edhe ish zyrtar, dhe ti arrin të korruptohesh kaq lehtë, kjo është problem për sistemin atyre, kështu që ato do impenohen në mënyrën maksimale për ta zbardhë këtë, sepse është ju është cënu sistemi. Patjetër. Ku sistemi nuk funksionon? Ne kemi hallin ton tani. Halli jonë është i kollajshëm se sistemi këtu s'funksionon, edhe po ndodhi kjo këtu, s'ka një çudi të madhe pse ka ndodhur kjo, se këtu kanë gjë çuditëra më të mëdha dhe nuk reagon njeriu. Por shembull, sa implikuar është kryeministri shqiptar? Ja të them që edhe opozita në momentin që reagon në mënyrën ekstreme, duke arritur deri atje që ta implikojë kryeministrin me jo se duhet të mbrojë kryeministrin, por ta implikojë direkt me para, jo, me paratë ruse, kjo duhet kesh argumenta shumë të forta. Shpërdorimi i akuzës, duke dhënë akuza maksimale dhe pastaj tërheqja është dëm për opozitën në opinionin publik. Në qoftë se opozita është e sigurt që situata është e tillë, që një kryeministër drejt për drejti ka fakte që e implikojnë atë pikrisht me këtë fenomen të dhënjes dhe të korruptimit një agjenti të FBI, që thash spari është problem i institucioneve amerikane, kjo është ngjarje e rëndë. Dhe opozita i ka tre rrugë për t'i realizuar. Rrugën e parë ka për t'i drejtuar spakut që është drejtu, po duhet paraqes argumentat. Do nuk e di se tash kjo është pjesë e opozitës. Se sa argumenta dhe sa fakte duhet ta depozitoj akt padin. Sa argumenta dhe sa fakte ka, se ka fakte dhe argumenta, janë të dyja, ato janë pjesë e gjykimit. Që opozita në këtë rast faktoj që kryeministri i Shqipërisë është në pozitat e kryes një vepre penale ose një tradhtie kombëtare nëse ai merret me paratë ruse dhe arrin të korruptojë nëpërmjet paratë ruse, do të thonë hyn në një loj kaq të madhe dhe kaq të rrezikshme, kuptohet që opozita e ka të gjitha mjetet. Pra, i drejtohet spakut me drejtë, kërkon interpelancë me drejtë, nuk mund të thotë unë nuk jam dakord me atë që thotë Taulant Balla. Ky është nën grata dhe s'mund kërkoj interpelancë me firmë ti. Interpelanca ka të bëjë me objektin. Nëse objekti vlen pavarësisht kush e firmon, edhe më i keqi, nëse vlen dhe e vërteta është, nuk duhet ta lidhim me individin, por duhet ta lidhim me faktin interpelancën. Dhe interpelanca është mosë normale. Sepse emri kryeministrit nuk është i akuzuar, me sa kam lexuar, por është i lidhet në materialin përmendet në mënyrë të vazhdueshme, e ka taku. Po sa implikon edhe takimi, kjo? Edhe takimi në mënyrë rezultare të një ish drejtuesi dhe të FBI-t e implikon spari personin që nuk e ke deklaru, unë gjeta rastësisht para ca ditë një material. Vjen një vizit konsulli italian në Kukës. Të nesëm në mëngjes mas kryimit gjithë vizitave, drejtoj ministrisë, vendi e një për gjithë aktivitetin. Një konsul vjen për një aktivitet kulturor. Qartë. E kam detyrim ligjor dhe e kisha detyrim dhe sho. Letra dhe më shkres drejtuar ministrisë jashtme. E vjen djeni për gjithë aktivitetin, kur erdhi, kur iku, çfarë? Jo një agent, jo një zyrtar i FBI-s, se është agent zyrtar i lartë i FBI-t. Pra ky është problem spari për shtetin amerikan. Si mund të lëviz një zyrtar i lartë i FBI-t dhe ai nuk le gjurm se erdha, duhet le gjurm patjetër ai, se kështu funksionon shteti. Dhe së dyti, edhe kryeministri jon ka procedura se si
takohet. Se je kryeministër, nuk je din Rama, nuk po e takon për çështje private. Po, pra, kjo është çështja. Pra edhe në këtë rast, ky është problemi, edhe kjo po diskutohet. Në qoftë se ka një takim tillë dhe kjo nuk le gjurmë institucionale, është problem. Sepse një kryeministër nuk mund ta bëjë. Asnjë zyrtar i shtetit nuk mund ta bëjë. E qartë. Zoti Elezi, sepse ti je zyrtar edhe duhet të respektosh parë ligjet. A duhet të jap Edi Rama dorëheqjen? Sali Berisha ka cilësuar këtë çështjen më të rëndë korrupsive në 32 vitet e fundit. Shi. Të them një diçka, kjo gota me topat e mdhej vegjël edhe rërën, besoj se e di. Po. Domthon, ky nuk është në ato topat e mdhej pse Edi Rama duhet largohet. Pse? Topi madh pse Edi Rama duhet largohet ishte në momentin që e implikoi veten me cënimin e votës. Në Amerikë ndodhi ngjarja e katër korrikut, pikërisht në Kongresin Amerikan, sepse nuk duron njëri të preket vota. Dhe po t'ishte argumentu që në Amerikë ishte prek vota dhe t'ishte faktu, dëndote ka trahur e vërtet. Nuk lejoj në Amerikë t'i t'gudzosh. Se po prek e votën t'i ke prek gjithë sistemin, e ke ble gjithë sistemin, e ke manipulu gjithë sistemin. Dhe në rastin e Damian Gjiknurit, Edi Rama duhet t'ishte tregu, paktën korrekt politikisht, duhet t'ishte largu Damian Gjiknurin dhe jo t'a gradon të numërin 2 partijë socialiste. Opozita mund ndërton të aksion politik në atë ko për t'arzu Edi Ramën. Sepse po prek sistemin, po kap sistemin në mënyrë të drejtë për drejtë me manipulimin e votës. Tani është ndërsa në rastin konkret, në qoftë se Edi Rama, çfarë tregon kjo? Kjo vjen pas një sër veprimesh tjera, siç e përmendi edhe Bislimi që ministri i rendit i mbrojtur me fanatizëm nga Edi Rama, u fajsu. Po. Se në qmas u fajsu për lidhjet që pati me rrjetin e me rrjetin e mbjellës ose të shpërndarjes kanabis, nuk jam i saktë se si e kanë, po u fajsu. Arben Ameti po fajsohet, sepse problemi iniciatorëve është në SPAK, dhe do marrë drejtim. Pra që do thotë që një kryeministër, kur disa nga ministrat vetë, një ministër tjetër përfundoi në burg, disa nga ministrat vetë, vjen para drejtësisë dhe domthon shpallën të fajshëm, do thotë që ai ka përgjegjësi morale politike. Dhe kryeministrin e detyron largimi, do më detyrohet largohet kur ka përgjegjësi morale, jo penale. Se nëse po flas, po pat përgjegjësi penale, ai duhet patjetër duhet largohet. Çfarë po bën opozita në këtë moment, lutem Beslim? Opozita në këtë moment duhet t'i shfrytëzoj. Se vjen vazhd. Çfarë do të bëjë? Duhet shfrytëzoj. Sali Berisha ka thënë duhet të nis mosbindja civile. Te njëjtën është paralajmëruar një protestë. Gjithashtu në parlament, po. Në parlament herën e kaluar nuk u zhvillua një seancë normale. Pavarësisht se zoti Berisha dhe 2-3 deputetë do të këtë doja të analizoja. Pra çfarë si duhet ta shfrytëzoj opozita këtë moment? Do këtë doja pikrisht. Drejtimi, domthon lëvizja e parë në drejtim SPAK-ut është më institucionale dhe e dura, e para fare që duhet bëj opozita. E dyta është interpelanca. Në interpelancë dalin argumenta nga më të ndryshme, qoftë nga pala akuzuese, qoftë nga pala mbrojtëse. Po nuk është zoti Berisha të njëjtën. Është i përjashtuar. Dhe kjo ka qenë ndër dhe kjo të lutem dhe është deputet i Partisë Demokratike ka shumë një skenar i mirë menduar, duke përjashtuar Sali Berishën që të mos jetë në sancë. Ka Bruna, ka shumë aty nëse ka met, nëse Partia Demokratike ka met në Sali Berishën, që pos doli Sali Berisha aty me paraqit fakte mbaroi parlamenti. Mirë, ta lutem, vetë ta vazhdoj mane. Nuk atëherë Sali Berisha domën e ka kthyr një parti një inekzistente. Unë them këtë, që ajo ka deputet sa dush, duhet bëjnë debat me faktet. Zoti Berisha faktet dhe argumentat që ka personalisht dhe i ka Partia Demokratike, ka 10 deputet që mund ta bëjnë për plasjen. Janë 10 deputet, lutem. Dhe ajo çfarë është? Ajo çfarë do bëhet? Lutem, ajo çfarë opozita ka humbë me veprimtarinë e saj politike, mjetin më të fortë. Në rastin tillë ka reagim popullor, kur një kryeministër implikohet. Dhe reagimin popullor opozita e ka shumë vështirë për ta realizuar. Përse? Për shkak të humbjes besueshmërisë vet në veprimtarinë politike të paktën të një viti e sa. Një viteve të fundit, pas 11 dhjetorit. Pse e ka humbë? Sepse po të thush ti për shembull që do ato do bën revolucion, e përmend revolucion. Revolucion e ka përmend është bëu Sali Berisha si Lulzim Basha. Revolucion shtator, revolucion nëntor, revolucion. Ai 3 herë tha ai ujku, herën e katërt shkoi njëri, herën e tretë. Pra që nuk mund të abuzosh ti me fjalën, sepse je lideri i opozitës. Nëse ti e nxjerr fjalën nga goja, ke përgjegjësi shumë të madhe. Unë mund flas, unë mund më rrëshas në fjalë këtu të ndihem keq. I liderit të opozitës nuk mund të rrëshasim fjalë kështu. Ose mosbindja civile, çfarë mosbindje civile? Këto kanë 8 vjet e ngjojnë mosbindjen civile. Çfarë do ta të lëshën, shkuptim kanë të lutëm, shkuptim, atë të them një diçka jo.
Partia Socialiste nuk e pranon sepse firmon Sali Berisha. Përmendë mos bindjen civile dhe ta argumentojnë. Interpelanca, okej, do të mbaj. Pra çfarë duhet të bëj Partia Demokratike? Partia Demokratike i ka bot, tash i mbetet e fundit. Lutem, jo ta mbaroj pastaj le të vazhdoj. Edhe un jam pjesë, po Beslimi është pjesë e strukturës drejtuese. Un kam refuzuar të jem pjesë e strukturës drejtuese pikërisht për këto, për shkaktimin e besimit. Të them un që në momentin që e ka kryer aktin e parë në SPAK, të dytin interpelancë dhe të tretin protesta, e ka të detyrueshme për t'i bërë protestat Partia Demokratike. Problemi është që Partia Demokratike ka një frikë të madhe, sepse ka abuzuar pikrisht me kartën morale të vet dhe nuk mund ta çojë mbar opinionin publik në këmbë për t'i kërkuar dorëheqjen dhe për ta detyruar kryeministin për dhënë dorëheqje. Në qartë. Ashe, ne kemi një realitet, realitetin e çepallimit. U kujtohet çepallimi? Ishte ai çepallimi Rama Bashkë. Po që e lavdroi Berishat nesër me një status rreth dy faqe. Si ne po flasim për natko, për natko, çepallimin ta çova deri në fund çepallimin. Kjo është një pasojë domethënë që ne po e vuajmë sot e kësaj dite. Sepse kryeministri aktual që ka 10 vite, thuajse 10 vite në krye të qeverisë ka përdorur çdo mjet për të shantazhuar dhe për ta zgjesuar opozitën. Deri edhe rastin e fundit me Gdon Negal. A përdor çdo lloj mjeti, çdo lloj forme, çdo lloj intrige për ta demontuar opozitën. E ka pas relativisht të lehtë kur ka kap kryetaren, sepse antarësia s'kapet. Nuk kapet i pse në lezi me thonë hajde bëju me Edi Ramën. Aq me pak bistimi ose qindra mjerë. I pse në lezi zbohet as me Berishën, le me Ramën. Në minutë. Jo, me Berishën jam i detyruar. Sa të duash. Ja, jam i detyruar. Për Partinë Demokratike do vani. Atëherë nisemi se çfarë duhet bëj Partia Demokratike. Duhet pjesë të strukturave. Është duke vujtur pasojën e çepallimit, është duke vujtur pasojën e Partia Demokratike. Apo shfrytëzon si duhet këtë zoti Berisha e cilësoi si aferën më të madhe. Dhe kjo është një nga aferat më të mëdha që mund të bëjë një kryeminist për t'u larguar. Atëherë si do ta shfrytëzojë? Sonë të ndarë ka një mledhje kryesie. Jam i sigur dhe që është për të treguar aksionin e radhës e opozitës para parlamentit, formën dhe përmbajtje nuk e di, por unë do të propozoj që tjetë një nga protestat më të forta, më të qëndrushme, sa që të largohet Edi Rama nga kryeministri i Republikës Shqipërisë. Sepse e ka shitur atë dheon në çdo lloj forme. E ka quar në Beograd, e ka quar në Moskë, e ka quar edhe para pak ditësh e ka quar në Kim, a me këtë pjesë e protestave duket se nuk ka qenë asgjë që këmbushet Partia Demokratike, zoti Ahmeta. Protesta e fundit ka qenë 12 nëntor. Në shtator mbajmën do të ketë protesta të vazhdueshme, por është bërë një herë në 3 muaj kjo protestë. Ju thoni që me këtë protestë do largojmë Edi Ramën. Tani dëgjoj. Në shtator ne jemi duke shkuar, jemi duke ecur në dy shina. Dhe ti të mos kërkosh demokratizimin e Partisë Demokratike me vjen keq. Jo ti, po askush nuk ka drejt që të mos kërkojë demokratizimin e partisë që lindi pluralizmin. Kemi kaluar një proces domethënë që përmes votash ka një vit e sa që mund të jenë provuar vota 1100 herë në atë parti. Dhe ishte problemi i zgjedhjeve të primarëve. Dakor, ishte një problem domethënë, po. Okej, okay, u zhvilluan primaret. Iku dhjetori. Iku dhjetori. Erdhi iku dhe janari. Jemi ne do futemi në zgjedhje dhe këtë e kemi thënë stërthen. Në të rrëzimin e katër zgjedhjeve këto mbetet për fundi. Futemi në zgjedhje. Si agjenti kemi duhet të rrëzimin e mërzimin e Ramës, do rrëzojmë ajo. Zgjedhjet lira, zgjedhjet lira me Edi Ramën kryeministën nuk ka. Dhe kjo ka qenë një nga aksionet, një nga veprimet, një nga qëllimet, objektivat, emisionit e divizionit të Partisë Demokratike, si që 10 lira me Edi Ramën nuk ka. Si do futeni zgjedhje Beslimi ju? Do të bëjmë çdo lloj përpjekje, çdo lloj proteste, çdo lloj veprimi që ai mos vazhdoj të jetë me kryeministër. Po ka të ndisë një herë në 3 muaj. Tani duhet ndodhë të qështja me kone, do që të mbrieshin në protest. 12 janë, 12 nëntor ka qenë e fundit. Ne ta shohim që që do të ndodhë me tejten, ne ta shohim që që do të ndodhë në ditet në vejmë, dhe të kemi edhe pak durime. Ne s'kishim opozit fare, ishin të lumë të gjithë socialistët, kur kishim kryetarë, ishin të lumë të gjithë socialistët, sepse e kishin të sigurë që vërisin mandat pas mandatit. Edhe Berisha ishte shumë i lumë të në bashën, dhe sa e përjeshtojnë në partia. Që kur në partinë të Demokratike se instaluar vota e lirë, ka filluar alarm thërtore në socialistëve. Ka filluar një agresivitet i jashtë zakonqëm. Dhe ditëve të fundit, javëve të fundit, muajve të fundit, është instaluar edhe programi aktivisti, që është një nga shkeljet më të mëdha e ma ligjore, që i bëhet statusit në punësit civil, ligjit për
Propunojnë si, propunën. Kemi ik nga FBI-a kështu në mënyrë drastike. Tani vetëm kam për të jetë. Ja, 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 të përcjell një. Po vetëm kemi FBI, kthim tek Rusia, kthim tek Bashkimi Sovjetik tek influencat. Ne ju kemi ruajtur kësaj me çdo lloj forme. Se kjo ngjan si strehë e fundit e atyre. Atë ja lajm të fundit që Gazmend Bardhi përgjigjet më njëherë SPAC i dërgon akt padinë e drejtësisë amerikane. Shumë mirë. Kjo kërkua sot. Jo. Shumë mirë. Kjo është procedurale, domethënë. Ka akt padi për po si e bën Bardhi këtë lind pyetje se Bardhi ne ka bler Rama, këtë s'kuptoj unë tani. Si e shpjegon doktori këtë bazar derrave tash? Në kjer bazar të derrave, por të je në studio, të një televizioni. Po të bëjnë një pytje, akuza nga Partia Demokratike e Berishës është që këta dy ka bler Rama. Ama shpjegon do të zoti Ametaj se si kë i bleri pa dit Ramën SPAC dhe... Jo, mirë, dakor, zoti Ameta, po e mbështesni këtë lëvizje. Ju jeni gjyetarë ndoshta, unë s'merë me derra, unë po të flasë tamam, unë po të pyes. Ju keni qëndrim që Bashën, Ali Bejen dhe Bardhi një ka bler Rama. Ndërkohë Bardhi ka çuar Ramën SPAC sot. Tani ma shpjegon dot ç'është kjo lëvizje e Ramës me Bardhin? Është i bler apo jo? Kjo është, kjo vazhdimisht. Po shohim edhe Ram SPAC. Po s'ka punë për derra këtu. Kemi depozituar tek SPAC-u të paktën një 50 padi. Të cilave SPAC-u u përgjigjet me heshtje. Dhe vazhdon të hap çështje të paralizës së 5 viteve, 30 viteve. A duhet të jap dorëheqjen kryeministri Rama? Jo, çfarë për çështjen amerikane? Si duhet jap dorëheqjen ai? Kryeministri Rama mund bëj çfarë do lloj surprize, mund ta japi edhe nesër dorëheqjen, mund të çojë vendin zgjedhje parakoshme. Dhe këtë mund prap. Ti mund, i mund, jo mua s'ka ç'mund, unë jam politik, ju je. Kësaj është një afër, kësaj mund dhe unë i referohem barometrit tuaj. Po, po. S'kam se ti referohem as kujt tjetër. Kështu që po nuk besoj se Rama do japi dorëheqjen, sepse në qoftë se ka një vend, të cilit i dhim se të vetja, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ata nuk duan t'ja dinë për presidentin e tyre, jo për një kryeministër të një vendi në Ballkan, në qoftë se do ishte i përfshirë dhe do kishin fakte dhe prova që është i përfshirë, shumë rëndë do e kishin toleruar për 1000 vjet. Po për 1000 vjet. Domethënë, prokurorët në Tiranë e përdorin atë nacionalizmin si strehën e fundit të mas bla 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 si vazhdon ajo për po pra unë i bler nga Soros jam po jo duk a pra faleminderit domthon por e kupton tani dhe Amerika nuk do lejon të kurr nuk ju ndërpreva ju bëra vetëm një pyetje nuk ju ndërpreva një patriot që nuk e do vendin e vet dhe shet vendin e vet të Rusia të Serbia e keni shit ju 30 vjet unë jam 30 vjeç dhe prisja të isha në Europë sot kur unë duhet isha në Europë sot 30 vjeç dhe ju që keni qenë nëse njëshin aty ti që ke qenë nëse njëshin aty ti, zotri, nuk do të lejoje atë që ka bërë Sali Berisha në 96, në 97, në 98, në 2008, në 2011, Shqipëria viti 0, Shqipëria viti 0, masakra 96 në zgjedhje, Gërdeci, 1 janari, po ka pak cip njeri u kur fletëm, juve ju ka plas, bruna, dhe ju të regoj, dhe ju them vëtëm një, dhe ju them për të përtuar, për të zbërësur, ata mërë, rosh, falderit. Kam lindë 91-in. George Bushi është çuar nga zyra vetë ka ardhur zyra Sali Berisha për me shpall. Në kohën e mbretit Zog, për ta shpjeguar, në kohën e mbretit Zog, ja vetëm një sekond, ja. Në kohën e mbretit Zog ishte njëri i varfër te Zoti Shkreti, që nuk kishte tushjen te fëmijët. Edhe i thot shteti sot do vish thot, do punosh te llall, do thrasësh shumë lehtë o milet dhe të marrësh një rrog. Edhe këtij ti vinte turp. Sa ore un, okay, sa po më vjen turp. Tani o do ju japësh bukë fëmijëve o edhe zgjedh ky shkreti dali ta bëj dhe filloi o mi let dhe i thoshte ky ebrori ngrije zërin. Në moment u lëriti shumë ky o mi let dhe i tha ky ha ndodhi gjë po tha ha po më dhëm pa këtu sa e bravo sa të plasi cipa tani jepi. Këtyre ju ka plasur cipa. Këtyre ju ka plasur cipa. Sa e ka rrogën? Politikës në Tiranë ka plasur cipa. Për çfarë duhet ta dimë në këtë bisedë? Sa ka rrogën? Po gjejmë gjë, se hajde më jep në dorë paguaj edhe kredin biles. Jo, jo. Këtyre ju ka plasur cipa Bruna, ju ka plasur cipa kësaj politike, gjithë politikës në Tiranë. Jo, jo, ju ka plasur cipa dhe. Është vërtet që ju ka plasur. Po ju ka plasur cipa tani. Ju ka plasur cipa dhe gjë fjalën e fundit e thon të parën. Se më falë, kë po sulmon, dakord më dakord, në qëfë se Rama ka bërë atë krim të masë që thot Ametaj, pa tjetër që a i du të shkoj në kokër të burgut, në qëfë se e ka bërë, po në qëfë se ka bërë, Bruna,
ai përfaqësuar Republikën e Shqipërisë dhe nuk mund të rim të nxjim vendin ton sa herë na jepet. Më thuaj dy element në këtë çështje që Edi Rama sa ta bradhën në fillim këtë pyetje. Për çfarë ose cilat janë dyshimet e tua? Dyshimet janë mos qënurit zyrtare, ofish zyrtare, takimet e ish zyrtarit FBI-t me kryeministrin. Pra që lajmërohet ambasadorja, ka i protokoll, është dhe ambasadorja aty e kështu me radhë. Kjo mua mund të mos ketë qenë në dieni se çfarë ka bërë. Jo, duhet kjo mua, pra duhet kishte pyetur letë. Kjo mund të jetë dyshimi që ka një takim, por ne nuk dim se si funksionojnë shërbimet sekrete, se për çfarë arsye ka ardhur ai e kështu me radhë. Të gjitha këto do i tregoj hetimi që do bëj SPAC këtu me sa duket, por patjetër do i tregoj hetimi që do bëjnë amerikanët. Ata nuk lën për asnjë arsye që shteti i tyre, siç e tha i shteti i parë, të shkërmoqet në asnjë rast. Kështu që përpara se të themi ne është apo jo, dhe përpara se të besojmë podesht edhe SPAC-un ton, se ka i diferencë. Doktor Berisha nuk pranon SPAC, sepse nuk e njeh, se ka dosjet e tij në SPAC. Ndërkohë që Partia Demokratike Zyrtare e njeh SPAC. Berisha kërkon komision parlamentar, nuk e njeh drejtsinë e re. Po. Komisioni i Morka kërkon. Dhe eksakt pra, doktori nuk do drejtësi, Bruna. Doktori do tallava politike, ushqim politik për 14 majin. Unë nuk besoj se shqiptarët i hanë më këto. Sepse përpara se të besojmë, mund ta përdorim më këtë pushim politik, pse? A mund ta argumentoj? Pse s'mund ta përdore? Sepse në momentin që ajo që thot Bislimi që është deklaruar prerë që Edi Rama nuk futet në 14 maj në zgjedhje, duhet në një farë formë të zgjesh zgjidhje. Pra, në qoftë se ti do të futesh me Edi Rama në 14 maj, nuk mund të thuash pastaj mi manipuloj prapë Edi Rama. Se tash një vendim do ja marrësh. Ne nuk do futem, këne futesh, humb zgjedhje, akuzon, kjo futet në një rreth vicioz arsye timi këtu. Tash ti, në qoftë se ti do të thuash që ne do çojmë popullin revolucion, bravo, po e çoj popullin Sali Berisha me gjithë faktin që Partia Demokratike është cop në funksionimin e vet demokratik, bravo e qoftë. Sepse e besoj në fund fare është opinioni publik që të mbështet dhe realizon pikërisht aksionet tua politike. Dhe unë personalisht nuk kam çfarë them askush ka çfarë thotë më. Por vështirësia më e madhe që zoti Berisha e di është nuk krijon dot frymën përveç se të njerëzit që dalin për shkak sepse janë pozicionuar politikisht edhe janë në atë skalionin e politikës së Partisë Demokratike dhe Antirama. Po të thush që do të trash gjithë opozitë, gjithë popullin opozitar edhe pjesën griqe nuk e duan Edi Ramën. Do t'i bashkoj, do të çohëm dhe do të arrëzoj Edi Ramën me protest paqësorë, rezistent, qëndrueshme, se nuk mund të bën protest dhunshme, se edhe erëzove me nuk je çfarë, nuk para opinionit, nuk ta pranon opinioni publik, pastaj nuk ta pranon opinioni ndërkombëtar. Kështu që e vetmja rrugë është që ti të çosh masivisht dhe ta përballesh Edi Ramën me edhe ti vesh alternativën e vet me dorëheqje. Nuk e bën dot. Nëse e bën, unë do jem aty. Edhe pse kam thënë që me metën në krah të Berishës nuk dal, nëse ai realizon një aksion politik. Do më çohet gjithë. Do jesh në protest? Do jem këtë radhë për vetëm në arsye, se ka thënë që unë do bëj revolucion dhe do erëzoj Ramën, hajde erëzoje. Po nuk mund tallet si Lulzim Basha, ku erëzova sot, erëzova nesër, hajde TPD, shko TPD-ja. Kjo punë ka fillu, i ka dalë, nga modeli Lul, ka dalë modelin Belul, kjo po delë, një loj po banë, nuk shkon ma kjo punë. Do të thoj, ore, po, fole mba i fjallin, s'ka fole Lul këtu sa herë të flasish. Êshtë lider opozitës, e njëri 30 vjetë në politikë. Po ma e fjallin, o do qosh në protest dhe do erëzosh Edi Ramën para 14, po hyrën në 14 maj edhe hu me zgjedhë qa vendi ka në politikë shqiptare. Zotë Elezi, po si pra, si do të arëzoj? Ky thot revolucion, por nuk mund bëjë revolucion, do të ndryshu revolucionin. Protesta të pandalshme? E ka revolucionin në kuptimin e ndryshimit klasës politike. Dakor, po qërë do të bëjë? Protesta të pandalshme? Protest që ndryshme e blokon jetën institucionale dhe gjithë aktivitetin social-ekonomik Tiranës, qofse qohet gjithë populli, qa do bësh dodoriqë është? Po kjo nuk e qënë të gjithë popullin, tu është problemi. Në teorinë politike, ka ose një udhëhes, kërkon ose revolucion ose evolucion. Për evolucion, me thuaj, çfarë evolucioni mund të bëjmë ma këti regjimi që kemi? Evolucionin do është përshka bjera arsyeve, ndonë regjime. Ska gjenë në ze për evolucion. Pra ata është përsëritur shpreja revolucion, sepse duhet të kryzohet kjo realitet i zymt në çdo aspekt.
revoluționarët e djathtë. Nuk po flasim për ekonomi. Edhe çfarë nuk po flasim për ekonomi. Nuk po flasim për kuptimin klasik fjalës revolucione përdorë, ai po tushmon sa revolucion nuk është fjala që thotë ky Marx, ajo është ndryshimi i themel, me themel. Se kam problem shumë me Marxin, rrofsh faleminderit. Po mirë me Stalin, s'ka lidhje me Marxin. Po të rregulloj bëj me Stalin, me Putinin, me ndonjë shok të tjerë. Po me Miloševićin, me naftën, se naftën që i jepshe, po çar. Po. Që vritëshin kosovarët atje. Ja dhën më zotri. Un kam shitat dhën. Po arti po më thua mua, po më them. Po ti je brenda asaj partie më shumë. Edi Rama me Ballkanin. Ti je kryetar Sali Berishën, çfarë them ti? Më mirë për të vuajë influencat e Serbisë mbi Ballkan. Dështoj, jam krenar që ka marrë pjesë në 12 trujeza dhe me ty. Në 12 trujeza kombëtare që të anullohet ajo marrëveshje. Nuk u anullu për nesh, për marrëveshjeve tona. U anullu nga procesi i Berlinit. Mirë, atëre, vetëm... Bislim, ti vend pika mbi, a do e qoj masivisht popullin në protest për zimin, a do e realizoj do? Në dakord me ty, revolucion nuk do me thënë me përmbys... Po pëse mbytën i mi pikuj, do me thënë me ndryshue me themel të regjim. Dhe mos me pas ma guxim dikush me vunë dorë mbi pasurinë e qytetarit, mos me pas ma guxim një njëri me shit pasurinë kombëtare tek një i huaj, si që ndohë, që nga kanë futë në influencat e rusëve, në influencat e kinezëve, në influencat e serbëve, dhe duke mos pas asnjë lloj resursi që e përdojnë për veten tonë. Dua vetëm një mirë kuptim, një minutë hapësir publicitare, rikthehemi sërish bashkë pas pak. Mirë, jemi rikthyer sërish së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë, në këtë bisedë lidhur me aktualitetin politik në vend, referuar kryesisht çështjes isha gjetje të FBI-s Charles McConigal. Flogert, çfarë mund të ndodhë? Pra si mund të jenë ditët në vazhdim referuar kësaj çështje? Gjithmonë hetimeve që do të bëjë spak apo se çfarë pritet të vijë nga përtej oqeanit? Ajo që unë pres, si e parashikon? Ajo që unë pres dhe dua të ndodh është që drejtësia në Shqipëri dhe drejtësia në Amerikë të veprojnë sa më shpejt që ta zbardhë një herë mirë këtë histori, sepse do ishte e rëndë qoftë do ishte siç akuzon opozita dhe do ishte mirë të mos kishte ndodhur asgjë. Kjo është e para dhe e dyta, opozita këtë do e ketë kalë beteje. Opozita ka përdorur çdo lloj instrumenti për politikë dhe ka bërë gjën më normale në botë që bën çdo opozitë në botë, nuk është kriminale. Por këtë tani nuk do e lëshoj, kam përshtypjen unë. Sepse me këtë, doktori Berisha në këtë rast, do që të heqi nga vetja dy akuza shumë të rënda. Kur them nga vetja, ndaj ti dhe ndaj Partisë Demokratike, që janë e para lobimi rus, që faturat në departamentin e thesarit të regojnë që janë hedhur 500.000 dolar nga dy kompani ruse për lobim ndaj Partisë Demokratike, dhe non grata. Doktori jam i bindur që me shumë ëndje dhe me shumë dëshirë ka pritur që në për dokumenta, në për biseda, në për hetime, të dali dhe në element që lidh takimet e Ramës me ish zyrtarin e FBI-t, me non gratën e ti. Drama më e madhe besoj unë që i ka ndodhur doktor Berishës është që nuk ka parë veten në ato letra. Është hedhur kjo hipotezë, po nuk e ka parë veten në ato letra. A kjo është ëndra, kjo do ishte ëndra e doktorit. Pra që ditë dhe thoshte e shihni. Ka lobuar për të e ka bërë ama me shpallur në ngrata. Po. Kështu që në kushtet që kjo nuk i ka ndodhur, është kapur pas historisë së lobingut për dosjen ruse. Por çfarë do që të ndodhi, ajo që unë vëre sot, është që shqiptarët janë lodhur nga akuzat ekstreme, si që tha dhe Ipseni, fjallën e fundit të parën në politikë. Dhe këtu, për ironit fatit, kjo i shërben dhe asaj kulturës që kur realisht del diçka pastaj, gjysma të paktën, thonë, hamo se është politikë. E kupton, pra, kjo lloj gjuhe e dëmton në vënd që të shkosh të institucionet, të presësh, të institucionet lizbatuese, të spakë, kërkosh atë që ka bërë bardhi, të kërkosh hetim të gjës, të presësh nga Amerika, sepse Amerika nuk e ka luksin që për Edi Ramën, për shpëtuar Edi Ramën, të shkatroj sistemin e saj. Jo, vetëm, nuk e di, Berisha ka kërkuar... Jo, në spak jo, ka kërkuar komision hetimor, dhe Berishës. Spaku, në i pësen. E njërë spakun dhe kemi bërë në vjetra pa dhjetë. Spaku quët skap. Ka kërkuar ngritën një komision një hetimor parlamentar. E njërë dhe... Zote Ahmetaj. Shugje, lufta ka përqen e tilë. Nga njëra anë paralelisht do ecin hetimet,
dhe nga ana tjetër do përdoret politikisht. Logarit pastaj s'di si i ka bërë Partia Demokratike, ju dal për hajër, por që për të parë. Zotë Ahmedaj, pse tha që e ka bërë? Domethënë mund të ndodh edhe kështu. Mendoni se Edi Rama ka shkuar deri aty sa të ketë lobuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të shpallë Sali Berisha non grata? Pse? Ka shkuar. Sepse kthehet. Ku faktohet kjo? Faktohet. Tash faktohet tek ajo që e përmendëm edhe njëherë si fjalë, nuk është fjalë fort normale që kur bleu kryetarin e opozitës, mendoi pushtetin. Nuk ka menduar blerjen e Lulizim Bashës, por ka menduar blerjen e pushtetit. Po, por këtë herë kjo tregon edhe diçka tjetër. Shkuar për te. Edi Rama. Tash këtu po kopjon. I ka bërë gropën në thonjza e Lulizim Bashës. Por edhe vetes. Jo. Domethënë në këtë rast nuk duket sikur ka bashkëpunuar me Lulizim Bashën. Ke hap gropën tonë, ai ja ka vërtet ka menduar që ti hap gropën Lulizim Bashës me Sali Berishës. Jo, flasim për Lulzim Bashën, ku është bashkëpunimi me shtyre, kur kjo gjë tregoi diçka tjetër, Zori në pa diçka tjetër. A ka pasur apo jo bashkëpunim? Dosja ka qenë dosja e presionit për të pasur në dorë kryetarin e opozitës. Ndikimi i më fal, Bashkë Muslim, e njeh dosjen Muzin? E ke lexuar ke parë? Ne bani emision tjetër për dosjen Muzin. Jo, jo, po ne ishim tu fol çfarë dhe për, ku diun, për ndërzimin e lopëve në Palobur. Ti e ke hedhë muhabetin ku ke dash gjerë tani. Për ndërzimin e lopëve vazhdo. Po them. Por unë po them domethënë që manipulimi që është bërë kreu të opozitës me indikacionet që ka pasur Shtetet e Bashkuara të Amerikës për cilët nuk është vërtetuar akoma, domethënë kanë dhënë para rusët apo kush i ka dhënë, por dosjet ekzistojnë dhe dosja është e bazpeshuar. Fjala më e rëndë në dosjen me Donegal është ajo që ka ndikuar për korruptimin e një personi të një partie, jo të kryeministit. Pra për shpalljen në të zezët kryzuar të një partie, cili është e partia, Partia Demokratike. Në këtë mes është i kryzuar edhe Sali Berisha, edhe Bislim Ahmetaj, çdo demokrat në Shqipëri, çdo opozitar në Shqipëri dhe Shqipëria vetë, sepse po ik drejt, po ik nga marrëdhëniet e mira me Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt Rusisë. Ore, drejt Putinit. Partinë drejton kryetari, mor firmos kryetari, ç'është kjo demokrat. Kryetaret, marrëveshjet për lobime i bën kryetari i partisë, kryetari i Partisë Socialiste është Bislim Ahmetaj sot. Ç'ti dhe gjetim? Është kthyer në Moskë, është kthyer në Beograd, atje ku e kanë themeluar, atje ku ka qenë Dushan Mogosha, atje ku ka qenë Enver Hoxha, atje ku ka qenë Ismi Kapo. Janë kthyer në origjinë, do të thonë nuk kanë bërë asnjë veprim tjetër. Nuk piu më teza antikomunizmi to, Bislim, aq më tepër kur ke Sali Berishën në krye, o Bislim. Pin ujë kjo, se bëni gabime të tilla. Ne nuk kemi pas kurrë ndikime ruse në Partinë Demokratike. Nuk piu më ujë kjo muhabet, antikomunisti më i madh është Sali Berisha që gjeta që sekretari i Sali Berisha në Grato, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i ka bërë një dëm marrëdhënieve shqiptaro-amerikane. Okay. Sepse është kontribusi më i madh i këtyre marrëdhënieve. Okay. Edhe nga 90-ta deri sa është shpallë personi non grata, është personi që i ka ngrit marrëdhëniet me Amerikën në pedestal. Më thoni një veprim që ka bërë. Prandaj u shpallë non grata. Më thoni një veprim që ka bërë Edi Rama për konsolidimin e marrëdhënieve Shqipëri-Amerikë. Jo më çne, ne jemi bashkëpunëmajtës në OKB, ka një pikë drejt fundit, çfarë mua mund të mos Muslim. Si e mendon, çfarë pritet të ndodhë? Ka një pikë, po ka një pikë që duhet të saktësu, ka një element që duhet të saktësu. Ish funksionari strukturave të sigurimit të shtetit, zoti Neza. Po. Domthon ka arritë mbi jetoj kaq vjet dhe të futet në gjithë këto domthon instanca qeveritare këtu ose kanë arritë ndërhyjet e FBI-ja atje. Domthon a kërkesa e vazhdueshme një grupi njerëzish që kanë kërkon një politikë moralshme për t'i zbardhë pikrisht dhe për të mos leju të jenë pjesë e strukturave shtetërore, ish bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit dhe ish ato ish nomenklatura e vjetër e sigurimit të shtetit dhe hallkave që kanë qenë hallkat që është më diktatura në kam qoftë edhe elementëve mediatik, ha? Se dhe ajo ka ato që kanë bërë propagandë ato e kanë marrë në kam sistemin. Domthon duhet ishte realizuar. Fakti që këto nuk e kanë realizuar sepse kanë dashur të bëjnë diçka tjetër, ndërton një sistem të kapur. Mund kjo është ashiqarje e dukshme, ka shumë nga ato që e kundërshtojnë, po faktet post 30 vjeçare tregojnë pikrisht këtë. Pra, do vërtetohet lidhja që zoti Neza ka pikrisht me politikën shqiptare.
qoftë me kryeministrin, do zbardhet nga drejtësia amerikane, thash edhe njërë, se e kanë shumë jetike ato këta. Do pjesë debatit dhe medjave të rëndësishme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, këtu do dali dhe mund ketë, sepse për nga gjanat të mdhaja ne nuk e rëzojmë dot sistemin. Pa ato nga atje për gjanat vogla mund të rëzojmë sistemin ton, sepse e kam forcën për ta bë. Dhe ne nuk ne pa mundësi për të rëzojmë sistemin, edhe opozita e shkatrur me sot, pa mundësi për ta rëzojmë vetë sistemin, këtë sistem smirësilë të jo demokratik, pret të ketë shkëndia dhe forma veprimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe nëse do implikohet, nëse është implikuar zoti Rama, unë besoj që zoti Rama implikohet, nuk e di se sa do të mund ta vërtetojnë. Se është tjetër, thjesht implikum që unë besoj, po tjetër a ke mundësi dhe mjetet për ta vërtetuar. Nëse kjo do vërtetojë, patjetër që zoti Rama do largohej dhe do i hapin rrugën një skenë tjetër politike, krijimit një qeverie teknike e tjerë me radhë që do të zgjidhen pastaj pa ndërmjetësinë e ambasadës amerikane, kjo nuk ndodh në Shqipëri. Edhe ndërkombëtarëve që si do ndërtojnë një qeveri teknike, edhe si do t'i japin drejtimin për 10 vjeçar të ardhshëm skenës politike shqiptare. Mirë, e përfundojmë këtu. Ju falenderoj shumë për bisedën. Falenderoj zoti Ametaj, Flogert, zoti Elezi, falenderit.